Territori shqiptar për datën 3 nëntor 2025 pritet të jetë nën ndikimin e masave ajrore relativisht të qëndrueshme me vranësira të pjesshme dhe intervale me diell në pjesën më të madhe të vendit. Gjatë paradites pritet mot i qetë me vranësira kalimtare ndërsa pasdite do të ketë më shumë hapësira me diell në zonat qendrore dhe bregdetare. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 4 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale të arrijë deri në 19 gradë Celsius në zonat e ulëta dhe qendrore. Gjatë ditës parashikohet të ketë rreth 5 deri në 6 orë diell. Era pritet të fryjë lehtë nga drejtimi veriperëndimor me shpejtësi 2 deri në 4 metër për sekondë, ndërsa përgjatë vijës bregdetare herë pas here mund të arrijë deri në 5 metër për sekondë. Deti pritet të ketë dallgëzim të ulët rreth 1 deri në 2 ballë. Indeksi ultraviolet për Tiranën më 3 nëntor 2025 pritet të jetë i ulët rreth 2. Sipas vlerësimeve astronomike lindja e diellit në Tiranë më 3 nëntor pritet të jetë rreth orës 6:07 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 16:41 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër, 9 deri në 18 gradë Celsius. Kukës, 6 deri në 15 gradë Celsius. Peshkopi, 5 deri në 13 gradë Celsius. Tiranë, 8 deri në 19 gradë Celsius. Durrës, 9 deri në 19 gradë Celsius. Kavajë, 9 deri në 18 gradë Celsius. Elbasan, 8 deri në 18 gradë Celsius. Berat, 8 deri në 19 gradë Celsius. Korçë, 4 deri në 12 gradë Celsius. Vlorë, 10 deri në 19 gradë Celsius. Gjirokastër, 7 deri në 17 gradë Celsius. Sarandë, 11 deri në 19 gradë Celsius.